Tregtarët e malësisë madhe në Shkodër dhe Bushat janë takuar me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, prej të cilve ai ka dëgjuar disa problematika që lidhen me biznesin. Gjatë bashkëbisedimit, tregtarët i treguan liderit të djathtë se rritja e taksave, ajo e energjisë, rënja e fuqisë blerës, se shtimi i listave të borxheve të qytetarëve janë disa nga faktorët që po i çojnë këto biznese drejt falimentimit. Në listën e subvencioneve figurojnë 850 milion lekë subvencione për bujqësinë. Në realitet asnjë fermer nuk ka marrë kokrë lekun. Energjin ka thënë të dauli biznesit që ka rrit 54.7%. Taksat ka thënë të jaheku biznesit vogël i ka rrit gati 50%. Rrim tonë ditën për i parë kusë me fitu 2-3 lekë. Këtë ditës janë ullë taksë. Ne kena fatura. Rama dhe meta gjdo gjë po bëjmë për t'i ikë balafashimit, që ata e dinë që ju a kanë rrit taksë. Taksat janë rrit satës firë. 2013, 164.000 lekë. Urnat 2015, shkanë 210.000 lekë. Popullit, po i thetë qeveria, o pra në rritjen e dritave, në rritjen e taksave, ose merë një rrugat e ikni në Brazile. Kreu i opozitës thoi këtë komunitet të mbështesin ofertën Aleancës për punë dhe dinjitet, pasi vetëm kështu që penat e bizneseve të tyre do të mund të hapen sërisht me më shumë perspektiv. Me 21 qershor me votën shqiptarve tulim taksat, tulim çmimin e energjisë, tulim çmimin e naftës, e të japim mundësi biznesit të hapë vende pune, shtoj të ardhurat. Vetëm këto mund të hapim prapë këtë qepen, vetëm këto mund të hapim prapë perspektivën, me punë dhe me dinjitet. Një krizë pa pamë, në herë vetin ma kësë nuk e kena pa, vetëm se si kena marrë këta qilë se me jau diku se s'ka punë. Kara puna kret, na shkojmë drejt falimendimit, ma shumë do të melon pa pare se me pare. Tu, rogat janë më të urtat në Balkan, mirimi më është me i larti, taksat janë më të larta. Platformën tonë kombëtare kemi heqen e TVSH-s për mallat dhe shportës, duke përfshirë dhe miellin. Oferta Partisë Demokratike propozon 25% uljen e çmimit të energjisë dhe faljen e kamatvonesave për gjithë shqiptarët.